Teatri Gjakoves një kohë mjaft I njohur për shfaqje teatrale, sigurisht edhe për publikun, por pas luftës sikur nuk kaloi në ditët apo vitet më të mira të vetat. Sidoqoftë publiku atje mbetet ardhshës dhe sigurisht salla e madhe e teatrit në Gjakov mbetet salla më e madhe teatrale në Kosovë me gati 700 ulse dhe sigurisht këto ulse presin shikuesit. Por çfarë I sjell shikuesin teatr janë pikërisht shfaqjet. Si po kalon teatri Gjakoves me shfaqjet? A ka shfaqje, a ka shikues dhe çfarë ka tre atje? Do të flasim në studio me drejtorin e teatrit profesional Gjakoves, Edi Kastrati dhe regjisorin e shfaqjes kolonel Zogu Erson Zymberi. Mirëseerdhët. Mirësegjet. Mirësegjet. Do doja të flasim për shfaqjen sepse ju I sini shikuesit në teatr, por sigurisht duhet të ekzistojë edhe institucioni teatrit patjetër. Por kohëve të fundit ka pas renovime në Pallatin e Kulturës në Gjakov. A ka prekur kjo edhe teatrin në një farë forme? Po. Çfarë keni përfituar? Po patjetër që e ka prekur edhe teatrin, sepse dim shumë mirë se lidhemi ngushtë me Pallatin e Kulturës. Apo më mirë themi fjala Pallati I Kulturës se ka kuptimin objekt I kulturës, objekt ku ndodh diçka, po patjetër. Salla brenda është vetëm se është riparu, është ly, gjithashtu dhe poshtë kemi vendosë linoleum në vend të tepiut që ka qenë. Mandej renovimi më tepër ka ndodhur në hollin e teatrit, ku do të vendoset edhe një galeri e arteve e qytetit Gjakovës. Do më thonë, është bërë një punë e mire, me gjithse akoma nuk ka përfundu, akoma është në renovim. Por, shikuesit, kjo më intereson më shumë ti, sepse në Gjakovë vazhdimisht ka pasur shfaqje, vazhdimisht ka pasur shikues që e ka ndashur teatrin, si që ndronë sot? Po, nuk e kemi ndonjë problem me shikuesin, sepse fatmirësisht, me vitet e tana është eduku shikuesin e teatrin e Gjakovës, dhe më thonë një brez i cili e viziton teatrin është, mund të themi që është 20 vjetë për mbi, sepse fatkeqësisht, si e the edhe vetë më parë, prej mas luftës kushtet, jo vetëm në teatrin e Gjakovës, po në gjitha teatrot e qyteteve nuk janë të kënaqshme dhe nuk mund të punojmë me një kontinuitet shumë të mirë që t'i edukojmë publikun, sikur që e kanë ndodhur në vitet e mëhershme që i kanë edukuar, i kanë mësuar me teatrin. Do më thonë, ne e bëjmë pa mundërën, punojmë me aqë sa kemi mundësi dhe e mira kësaj punës është se asë njëherë nuk bijem në nivelin profesional. Do më thonë, kjo mendoj unë se nuk e lenë shikuesin të largohet nga teatri. Dhe pikërisht këtu të niveli profesional duat ndalim të shfaqja kolonel Zogu. Arsyeja pse po flasim për kolonel Zogun është për shkak se po jepet në fakt reprizë edhe nesër, por premierën e keni pasur në fund qershorit ose në korreks nëse zgaboj. Si e pritën Gjakovart të shfaqje? Tash po duket kanë kaluar më se 3 muaj ose 4 muaj që prej përfundimit premierës, ne kemi arritur të kemi edhe një reprizë tjetër me njerë pas premierës në teatrin e Gjakovës dhe në pastaj për shkak të pushimeve dhe për shkak të kohës për të filluar ose për të vazhduar në pas me repriza tjera cilat do të fillojnë të duhe që fashin për muaj shtator normalisht që punimet në atë salë kam bërë dhe vetën edhe një repriz ne kemi pasër më pas në kemi qenë pjesë marës në një festival shumë të rëndësishëm në Shqipëri festival një komedive në Korsh ku edhe kemi qenë kemi hapë festivalin me këtë shfaqe, Teatri Gjakoves ka hapë festivalin me këtë shfaqe, më pas për të vazhduar me reprizën e saj, e cila do të ndodhë nesër, konsideroj që publiku Gjakovar këtë shfaqe e ka prit si është më smiri, për mu ka qenë hera parë që përpunojnë Teatrin e Gjakoves, me gjithat a njerëz, me gjithat ekip, me gjithat elan të fillu prej punëtorve teknik, e deri të aktorë, cilë e të ikaloj nivelin lokal edhe mund të theme përgjithsi shumë të madhe që janë aktorët, kredibil, së kene sonë kosovare, e kam botë pa mundurën edhe kemi funksionu jashtë zakonisht shumë si ekip, edhe koha ka qenë edhe ka rezultu, do më thonë shfaqja ka qenë jashtë zakonisht shumë e mirë pritur prej publikut, edhe nëse nuk ka bëj mas shfaqjes, ata kanë kërku me ngulmë që shfaqja të reprizohet edhe po besoj që tash menajmenti të atërit mas disa mojve pra po vazhdo me reprizohet. Dhe të të që u prit shumë mirë nga publiku, kene qenë ju të knasur me aktort si regjisori shfaqjes? Po, normalisht që regjisori kërkan qdo erë më shumë prej tyne,
po besoj që ata kanë kërku një kusisht njëtën prej meje, po ne kemi bot pa mundur në këto rëthana me prodhu art, në Kosovë është koqa e fështirë. Na disi ja dalim të funksionu, mirë po financiarisht qëndrojmë dobë, gjitha teatrët e qyteteve në Kosovë, përfshi Gjakoven, fatkecisht, përfshi Gjilanin edhe qytetet tjera, ku në kushtet jashtëzakonisht jo të favorshme, ne mundohemi që pak të me rujt traditën dhe profesionalizmin, ose me rujt me mundu me të pak të me pas publiku në afer gjë për cilën edhe ekziston teatri. Në këtë aspekt, puna jo në organizative me menagjmentin fillimisht, qysh prej ides për zgjedhjes tekstit e deri të realizimi i shfaqes, ka qenë që t'i ofrojnë publikut një shfaqe e cila trajton aktualitetin tonë, e cila shfaqe nuk do t'a kishte vetëm një premierë dhe në pas të shuaj, por do të vazhdojnë të me reprizat e veta, t'a knaqë publikun, t'i përmbush nevojat e ti, dhe një kusisht të mos e humë banën ose profesionalizmin e vetë ose vlerën e ti artistike, për të vazhduar edhe pjesëmarrje në festivalet që të pak të në këto shqiptare, në barë komtare, po kjo nuk dhe thotë, do në thonë që mos provojmë të shkojmë edhe ndo një festival në ndërkomtar, kur sot është mëse nevojshme që shfaqet tona të shihen edhe jashtë vendit. Erson, në fakt ngriti disa çështje, funksionimin e teatrove të qyteteve. Po. Edhe në këtë sens, si qëndron teatri i Gjakovës? Ma më rëmendja se kur të flasim për teatrin i Gjakovës, në një farë formë preken hallet, kushtimisht, po them, edhe qyteteve tjera, teatrove tjera. Po, pa tjetër. Për gjitha ta që nuk e din, do më thonë, teatri i Gjakovës është themelu në vitin 1977, duke marrë statusin si teatr i si teatr kombëtar, do më thonë, paralel me teatrin e kombëtar të Kosovës, teatrin e Prishtinës. Mirë po, me pas, është statusi momentalisht nuk është i zgjidhur i teatrit Gjakoves, për momentin është teatr profesional i qytetit, mirë po, unë shpresoj shumë dhe besoj në atë që në një të ardhme shumë të afërt do të rikthejmë statusin si teatr i dytë kombëtar me Selinë Gjakov. Do më thonë, duke unis prej faktit që të gjitha kriteret i plotsojmë, duke unisur prej objektit, ekipës, bagajit profesional, biografis, gjitha tjerat. Dhe këtu pikërisht të bagajit s'kemi qëfar të flasën, sepse dihet, me gjitha të aktorët, të stafi, gjithë ditë më tepër ka edhe aktorët të rinë që kanë kryer shkollimin në Tiranë, edhe në Prishtinë, por për Tiranë, po flasë se ka mjaft gjakovarë që janë kthyer në Gjakovë. Kanë mundësi të futen, të jenë pjesë e teatrit, Gjakovës? Po, realisht kjo, Tiranë dhe Prishtinë nuk kanë ai peshë shumë të madhe, sepse është niveli i njëjtë, sikur se Tirana, po ashtu dhe Prishtina. Po, është vërtet që kemi një numër, mund të them, më tepër se 10 aktorë të ri, të gjeneratave të reja, të cilët jetojnë në Gjakovë dhe të cilët në pamundësi financiare, teatri nuk mund t'i ketë afër. Nuk mund t'i ketë afër dhe normalisht ndjejmë keqardhje për këtë gjendje momentale, reale. Mirë po, financimi i teatrit nuk është sigur që ka qenë dikur, tani më është me projekte dhe fati mirë i të rinjeve, gjithashtu dhe të moshave të vjetra, është se çdo lloj pune që bëhet me një lloj audicioni ku kanë të drejtë pjesëmarrje të gjithë aktorët, pavarësisht a kanë qenë në marrëdhënie pune në teatr, a janë në marrëdhënie pune apo a do të jenë. Domethënë edhe Ersoni tha më herët se japim shumë rëndësi anës profesionale dhe niveli, domethënë. Edhe kështu që të gjithë ata që janë të diplomum, që janë momentalisht në Gjakovë dhe që ndjejnë vetën që janë të qytetit Gjakovës, gjdo projekt kanë mundësi që të vinë në shprejhje për të punuar. Duhet të jenë vetëm Gjakovës, apo mund të jenë edhe të komunave të tjera? Është kjo kriter? Jo, nuk është kjo kriter, mirë po për arsye se nuk punohet tepër, nuk punohen 5 apo 6 premiera në vit, atëherë kur bëhet fjalë vetëm për një premier, atëherë normalisht që duhet të inkuadrohen ata aktorë që jetojnë aty. Për ndryshe, sikur të kishim kushte dhe mundësi çfarë ne kërkojmë, normalisht që nuk kemi as lokal që marrim vetëm. Jo, absolutisht kuptohet. Normal, fundi arti s'ka rëndësi. Absolutisht. Erson, shfaqja që do t'jepet nesër reprizë është Kolonel Zogu.
Si pretjet, duat të them, edhe performanca aktorëve, por edhe në sy të publikut? Ka kalu një kohë, e thash edhe më herët, prej reprizës fundit, nëse nuk gaboj tash më i ka një muaj prej reprizës fundit, e cila repriz ka qenë pjesë e festivalit edhe i ka ngërthy ose ka ngërshtu veti edhe ndjenja tjera, që me një farë forme i japin aktorit edhe më stres, edhe nuk mund me arrit pjekunin e vetë artistike, cilën do duhi me pa publiku ose regjisori. Natyrisht kjo nuk e anashkalon punën tonë, por do të thëja që reprizat janë ato cilat e fuqizojnë punën tonë, e fuqizojnë punën e aktorit, e pjekin shfaqen edhe ma mirë, mënyrë që ajo delegatshme, edhe mënyrë që ajo tjetë shfaqe, e cila nuk do të vreheshin mangësi të lojt natyres teknike. Ka kalu një kohë dhe po prapë po besoj që në fuqin e shfaqes, në fuqin e ekipit, punës ekipore, dhe do të arrim na normalisht që do të amajme edhe një provë para reprizës edhe do të po shpresoj që do tjetë gjithë shka gati për nesër. Për ndryshe, për me plëcu pak më herë të Edin, na veç i kishim dy aktorë Tiranës, do më thonë që e kam baru Akademinë e Artëve në Tiranë, cilët kanë qenë pjesë e kësaj, cilët janë dhe vazhdojnë me qenë pjesë e kësaj shfaqe. Do më thonë, po besoj që gjdo të atër ku do që është hapsiren e vetë për aktor të ri e ka, mirë po, neve na donë financat edhe ajo që do të doja të ashtoja, është që teatrët nuk mund të jenë pjesë e komunave, është shumë barë rëndë, edhe kjo pushjet praktikisht me punë praktike, të e marë parasysh gjdo të atër, për jashtë të teatrin kombëtar, cilë bugjetin e kanë garantumë për Ministrisë Kulturës, teatrët e qytetit kanë me të mshirën e komunave dhe ato vazhdojnë të funksionojnë me subvencionet cilat her pasere arrin të prodhojnë jo nivel të kualitativ të vlerës artistike cilën do duhi edhe nuk mund me qenë të paktën, nuk mund me qenë oponent ose kundështar ose kras, po mënej kras teatrit kombëtar ose teatrit tjerë në Shkopës e në Tiranë. Andaj, ndimesa ose financat prej Ministrisë Kulturës dhe duhet ishin matë më dha, edhe unë konsideroj që nështë edhe ligji për teatrë dhe duhet rishikoj që këto teatrë nuk e meritojnë këtë trajtim cilin e kanë sot. Po flasim shumë për probleme, minutat po shkojnë, në do doja të flasim pak për artin. Të lutëm për mblidhe pak shfaqen, qëfar do të ketë, cila është tema, që ndoshtat nga cmë edhe dikë prej shikuesve të këti emisioni që të vinë esër në Gjakovë në teatr. Po, e thash më herët që jemi mundu me gjithë një tekst i cili do të prejkë aktualitetin tonë dhe konsideroj që kjo është pikrisht aja që do duhi si cili qytetar me e pa. Gjarja ndodhë është, mas pari është një autorit balkanik, e cila, do më thoni, cila tem vjen për një autorit balkanik dhe tekst i cili prejkë situatën aktuale në Balkan. Ne kemi adaptu për Kosovë, kjo nxarje realisht ndodhë në një vend Balkanit, po që lidhe direkt me Bosnjën, ne kemi adaptu edhe kontekstualizu në aspektin e Kosovës. Kjo është faqe nxarje ndodhë me një manastir, mrena sa janë disa të qmendur, cilët në rutinin e tynet përdiqme nuk ndodhë kur që tjetër, pos përsëritje gjanave tyne, dërisa një ditë prej ditëve një aeroplan prej Kombëve të Bashkuara, në shonë dima, edhe kur hapët paketa, në tojën disa uniforma ushtarake. Në mesin e këtëve njerëzve të shmendun, ka gjithfarë profesionësh, po jo rasisht ndodhët edhe një kolonel, cili me një luft fundit ti, e ka hupë edhe ndodhët në një shok psiqik, nuk mund të flasë, andaj pikrisht kjo paket e qëllimshme ose e rasishme prej Kombëve të Bashkuara, dhe hapja saj, ku nxirën uniformat ushtarake, edhe koloneli i rikthehet e folura edhe ajë vazhdojnë të marë komandën duke kryuar një ushtri mrena për mrena ati manastiri, klon të anash paralelisht mos të harojnë zhvilluot një luft edhe ajë merë ushtrin, merë komandën edhe vazhdojnë qka tjetër post kryuar regula mrena për mrena ati manastiri duke kryuar dhe shtetin e vetë. Duke kryuar dhe shtetin e vetë. Mrena saj pakete gjendet edhe një manual për kryimin e shtetit, ata i shohin, do më thonë, se si du duhet kryoj shtetit, kryoj shtetin e vetë, edhe nisen, për shkak mos njohjes nga shtetet tjera, nisen për në Bruxelles për të kërkuar njohjen ndërkombëtare. Do më thonë, nuk ka ma aktualit se sa e sotshmja. Do të ishte shumë interesante, besoj pra në orën 7 të jetë nesër, repriza ata që se kam pa premjerën apo reprizën e parë.
Edi, shumë pak minuta kemi, cilat janë planet për te problemeve që balafaqohet, jo vetë teatri Gjakoves, por përflasim për atë, për shkak se ju kemi juve këtu sot, çfarë plane ka më tej? Planet e teatrit të Gjakoves, duke nisë prej nesër, që kemi një reprizë, me datën 24 do të jemi pjesëmarrës në festivalin e teatrove në Ferizaj, dhe gjithashtu në nëntor, mendoj dhe besoj që do të jemi edhe në festivalin e Shkupit, Shkupi Fest, është një festival international me peshë shumë të madhe, një festival shumë i mirë. Mandej duke vazhduar në vitin 2015, ku projektet të cilat presim të realizojmë, nuk e di sa do të kem mundësi të tregoj për arsye se e thamë edhe më herët edhe po vazhdojmë ta themi se buxheti është ai i cili nuk të lejon të mendosh apo të bësh projekte sepse nuk e din a do t'i realizosh. Unë jam i bindur se do të jetë vit më i pasur artistikisht se viti 2014, mirë po se cilat do të jenë veprat apo çka do të ndodhë, nuk e di saksisht. Mund të them se edhe fokusimi i profesional edhe i menaxhmentit do të jetë edhe në ligjin për teatrot, siç e tha Ersoni, të mundohemi ose të ndikojmë në rishikimin e ligjit apo në rishikimin e amandamenteve të cilat ndoshta nuk janë të plotësuar aq sa duhet për teatrot e qyteteve dhe unë mendoj që më tepër ja vlen që të fokusohemi në rregullimin e statusit të teatrit, sesa të punojmë kështu pak a shumë si improvizim, domethënë si teatër. Dhe uroj të bëhet ashtu. Unë ju falenderoj shumë që erdhët sot, suksese nesër me shfaqjen e Erson. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Faleminderit që erdhët. Besoj t'ju kemi prapë kur të ketë diçka të re. Patjetër. Gjithë mirat.